Mirëmbrëma, faleminderit për këto fjalë të mira. Përshëndetje. Atëherë pyetja që na vjen direkt në mendje, ku është gjysma tjetër? Ku është se një e dyta? Ku është avaksusi? Ai fatkeqësisht apo mund të them fatmirësisht, se i ka ndodhur mrekulli, i ka lindur një gocë, edhe ka lindur që 2 javë është pak e vogël, edhe ai pak është i emocionuar, edhe nuk ka mundur më ardhur, por gjithsesi i ka përshëndetë të gjithë musafirët, edhe është tepër tepër i gëzuar, i kënaqur që prap jemi rikthyer bashkë pas një kohë të gjatë, edhe kjo pasha në klub është vetëm fillimi, ku sonte do luaj edhe disa nga mikset që ne kemi punuar e që do lancohen me kohë. Një djalë i Kosovës i cili e ndërton jetën dhe një pjesë karrierës së tij në Zvicër, por me bashkëpunime shumë të suksesshme në Shqipëri, një ndërto dhe më i famshmi sigurisht me Ardian Bujupin. Na jena një pse je pak i tërhequr? Edhe çfarë të bëri që të rikthehesh tani? Po, ishte një moment, kur kjo muzika që ne bëjshim, luajshim nëpër klube, filloi pak me marrni kaje tjetër këtu në Shqipëri, në Kosovë, edhe kjo trendi DJ-t filloi pak diçysh si me ra. A më kupton? Edhe unë thash, ok, do pauzoj pak si çdo herë që pauzojmë. Thash, do vi momenti, do vi motivimet edhe sigurisht që do rikthehemi. Por gjithsesi unë kam punuar, kam ledhur ide, kam qenë non-stop duke luajtur së bashku me Ardian Bujupin në tur me ta. Kam qenë si tur DJ i tij. Kemi luajtur në shumë klube, të famshme festivale me ta. DJ-t në Shqipëri janë shtuar çik si kërpudha, ç'është e vërteta. Ka shumë DJ. Si e shikon si cilësi edhe si mënyrë suksesi dhe pagesash dhe çfarë shikon, çfarë vëre detaje nga DJ-t në Shqipëri, sa vlerësohen? Unë mendoj që janë disa DJ që me të vërtetë super vlerësohen. Një nga ata është miku im Vik Kraja, DJ Viki. Besoj që ka vlerësimin e duhur. Pastaj janë ca DJ miq kështu pak ma vjetër që i kom pas është DJ Cool, pastaj Adisha, po, Sokolin, Kolin, Adisha. Këto janë pak a shumë DJ që kam komunikim, flasim bashk, që ka ndohë në skenën e Tiranës, mundohë me marrë vesh. A mendojnë që është një qike të përuar që duan të bëhen gjithë DJ? Po, shife, tash kjo shkon me trendin, apo kuptan, gjithë duan edhe mu bo këngëtarë. E gjithë duan edhe në shkollë fillore, shumë fëmije kanë andër me bo pilot, apo? E po, tani, sa mendon që do t'a përfaqësojnë edhe do t'a përqafojnë shqiptarët trendin e kësaj e këtij bashkëpunimi të muzikës së vjetër shqiptare me atë të re që po e nis dhe po inicion ti? Sa besim plot je për këtë iniciativë? Ideja ka qenë, siç e thonë thash, ne jemi artist, mundohemi me kriju një art të përgjithshëm, por një art që t'jemi krenar me ta. Qaj është kryesoria. Edhe unë besoj që këngat të cilën e kemi bërë në atani, në bashkëpunim, do më thonë, kemi marrë një bashkëpunim disa pjesë nga një super jazz band, Ethnically Plugged, nga Kosova, ku me të vërtet i falenderoj, që nga kanë mundësu mi shfrytëzu këto pjesë, edhe i kemi shfrytëzu, edhe ka dalë një këngë, besoj që do e pëlqejnë shqiptarët. Durojmë shumë fat. Shumë falenderit edhe juve. Thank you.